qenë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në një ndaj, në një qëndrim me shokët e vetë, me sahabët e vetë, edhe ka kalu një njeri i cili ka qenë realisht njeri i varfën, njeri jo me ndonjë autoritet të veçantë. Dhe i dërguari Allahut, duke e pas parasysh se njerëzit realisht mund të gabojnë, edhe në shumicën e rasteve gabojnë në vlerësimin e njerëzve, po i pyet ata që ishin prezent, a çka jo mërmenja për këtë njeri? Ata duke e njoftë se kë nuk ishte ndonjë autoritet veçantë, nuk ishte i pasun, nuk ishte prej aty në të cilët njerëzit i alshojnë vendin, i arrehin krahët, i thanë, ja Resulallah, na e mërmenja se kë njeri me bo me i trokit dikujt në derë, me e lypë qikën, nuk ja jepë. Për shka këtë varfnisë që ka. Me bo me shku dikujt me i trokit në derë, me i thonë, më ka që filone a manëgjime e regullu një punë, thot gjithashtu besojmë se nuk i regullohen punët. Me një fjale kanë dhonë një vlerësim pa nënçmim, gjithsesi, se sahabët kanë qenë në këtë aspekt të kujdesshëm, po me gjithë atë nuk e kanë vlerësu lartë atë njeri. Mas ati po kalon një njeri tjetër, një njeri i cili edhe e njefshin edhe për nga pamja duke i se ishte njeri i mirëqenjes, njeri i standardit, njeri i pasun. Edhe po i pyt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tash, e për këtë njeri çka jo mërmendja? Thot vallahi këna e mërmendja që kujt ja troket derën i japin qik. Për martesë është fjala. Dhe kujdo që ti drejtohet i kryn punë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e që ky njeri që tash, që ky i dyti, sa nxen toka që si njerës, këtë toka sa nxen, a i pari është më i mirë vetëm se këta. A i pari vetëm është më i mirë, më i vlefshëm. Se sa, me thonë miliona, miliarda, si kur ky i dyti. Po flasim për mirë edhe ma mirë, s'ka të bëj këtu, mos të keq kuptohem që pejgamberi alayhis salam eventualisht e ka nënçmu dikana, nuk po flasim për nënçmim, po flasim për vlerësim mbi vlerësim. Kjo ngjarje të ndërmu vllazën që të nshesh një gjë jashtëzakonisht të rëndësishme. Shumë prej neve, shumë prej njerëzve në përgjithësi, por edhe prej neve, konsiderojnë se i suksesshëm në jetën e vetë është ai i cili ka arrit me grumbullu pasuni. I suksesshëm në jetën e vetë është ai i cili ka arrit në një pozitë caktume. Ai i cili ka bo prona, ka bo kështu. Realisht, në parim të gjithë pajtohemi se nuk është kusht me konë i meqëm, ose shumë i meqëm, për me u boj pasëm. Për arsye se ka shumë të meqëm që janë të varfëm. Nuk është kjo punë me menquri edhe me ndjenprehtësi. Nuk është kusht me konë i ndershëm për me konë i pasun. Të e pas parasysh se ka plot të cilët janë të pandershëm, po janë të pasun. E njëjta gjë vlen edhe për pozitën, edhe për autoritetet e ndryshme që njerëzit i arrin në jetën e kësaj bote. E ta shtrohet pyetja, a thua ai i cili ka arrit me grumbullu, me bo pare, çaj është i suksesshëm? Apo suksesi është diçka tjetër. Realisht, njerëzit mundën me pas konsideratat ndryshme, të lloj-llojshme, por ato kanë karakter jashtëzakonisht të kufizuar. Ndërsa gjanat në mënyrën më reale, ose në mënyrën e vetme reale, i paraqet Allahu fuqiplot, ashtu sikur se na e përshkruan në librin e tij, në Kur'anin famëmadh. Dhe Allahu i madhruar në Kur'an na tregon se kush ka pas sukses, kush është njeri i suksesshëm. Thot Allahu i madhruar në një pjesë të ajetit, cilin e citojmë se cilën hutbe, se cilën gjuma, për shkak se një gjatë tillë ka bo vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot o men yut'i illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ai i cili i bindet Allahut edhe e respekton pejgamberin e tij, ai ka fitu me fitore të mëdha, ose ai ka fitu shumë. Ai ka pas shumë sukses. Në tjetër ajet, Allahu i madhruar thotë, o me ju the illaha wa rasulahu, o jakhsha allaha o jetë të këhi, fa ulajke humul fa i zun. Ai cili i bindet Allahut dhe e pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e respekton ate.
ka frikë dhe ruhet prej Allahut, çta janë ata cilët do të fitojnë, çta janë fitimtarët. Në surën El Hashr, Allahu i madhruar thot: "Ashabul jannati humul faizun." Ata cilët e kanë marrë rrugën e xhennetit dhe do të përfundojnë në xhennet. Ata janë ata fitimtarët, edhe ata janë ata cilët do t'ja dalin.